Namazi natës, vlezër modrë ndëruara, namazi natës, më u falë natën, është gjohë e madhe shumë, se gjithë janë gjumë dhe ti zgjohësh, gjumë është gjohë e rëndë dhe ti qohësh parët madhit zotë për të falë, merë abdesi si shtë ka hije dhe kjo është i vepër jashtë zakonishe pëlqyshme. Në fillimet e vetat islamit ka qenë obligim. A i dini pëse u shfëgjizu dhe u la vetëm si vepër e pëlqyshme e shpjegon zotin Kur'an? Tha, ja u hoqi Zoti juaj obligimin e namazit natës, se e diti që për ju do të ketë sëmurë që s'kanë mundësi, pra ka shëndetin e dobët. Dhe e dyta, u akharune, jadribune, fil ardi, jeptagune me fadlillah. Dhe e diti që ka tjerë për ju që gjatë ditës lëvizin në përtok, kërkojnë begatit e të madhit Zot, dhe e bëri obligim punën dhe e bëri të pëlqyshme namazin e natës. Pra ndaj mos flej, baje vetën, lëviz, baje familjen. Dimoje fisin, ka thonë, çdo sadaka lëmosh është e vyer, më e vyra është në fis, njerëzit afërt, sepse është dhe lëmosh edhe lidhje farefisnore. Shi, sa mrekulli, ky islam bëri një revolucion të madh të mendimit, kuptimit njerëzor.